Zëvendës ndihma sekretari i shtetit për Evropën Jugore dhe Qendrore, Gabriel Escobar, dënoi dhunën e fundjavës në Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe tha se ajo nuk mund të jetë mjet për marrjen në kontroll të një partie politike. Në një intervistë për Zërin Amerikës, e cila do të transmetohet pas ditën e sotme, Gabriel Escobar dënoi dhunën e fundjavës në Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe tha se ajo nuk mund të jetë mjet për marrjen në kontroll të një partie politike. Është për të ardhur keq që dikush përdor dhunën dhe jo kutin e votimit për të marrë në kontroll një parti politike. E dënojmë këtë, tha Escobar. I think it's deplorable that anybody would resort to violence. Mendoj se është për të ardhur keq që dikush të përdor dhunën dhe jo kutin e votimit në një përpjekje për të marrë në kontroll një parti politike. Ne e dënojmë këtë. Jo gjithkush që pretendon se është anëtar i Partisë Demokratike është një partner i rëndësishëm i jonit tani. Escobar foli gjithashtu edhe për rolin që do të luajë Washingtoni në bizedimet Kosovë-Serbi, si dhe për shpresat për integrimin evropian të rajonit. So yes, ne do të jemi shumë të angazhuar në proces, jo vetëm në Serbi dhe në Kosovë, por në përgjithësi në rajon dhe jo vetëm për çështje politike, por edhe për çështjet ekonomike. Ky është reagimi i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që pason zhvillimet e 8 janarit në selinë e Partisë Demokratike. Intervista e plot me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit për Evropën Jugore dhe Qendrore, Gabriel Escobar, do të jepet në rubrikën ditarin orën 18 në Zëri Amerikës.